organizimet e tila, si ai i fundit që ndodhi në Mitrovic, me rastin e rivarimit të herojt ton kombëtar Isa Boletinit e ditës së çlirimit sot, ku ne për bojkotojmë pikrisht këtë ditë të rëndësishme, janë organizimet të cilat po e tregojnë që njerëz të cilët i kemi në pushtet nuk janë duke i marrë seriozisht kontributet e njerëzve të cilët kanë derdhë gjak për vendin tonë.